Pra, zemrat e zeza pasqyrojnë çehrën e njeriut, çehrën e zezë, çehrën e ngurtë, çehrën e ashpër. Ndoshta ka tana njerëz të dynjas prap nuk i qesh ftyra kurrë. Si si me pa kanë gjak me te kur e shef duar përballë. Mund të ketë ndoshta shumë të mira materiale, por çehrën e ka të zezë, sepse e ka zemrën e zezë. Patjetër në epokën e sotme ka shumë, ka shumicë. E ja ban tjetrit atë që s'den ai tjetri me ta ba ty. Ka shumicë edhe sot. Tema që fillova me fol kishte të bajnë në fakt me një epokë tjetër, jo të sotmen, edhe pse ngjason shumë. Ka të bajnë me epokën e injorancës para kohës së pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në këtë lloj shoqërie që nuk kishte ndonjë shpresë për mirësimin, zbriti Kurani dhe kujdes këtu, dhe e shndërroi shoqërinë e injorancës në shoqërinë më të qytetëruar dhe të ditur dhe të mëshirshme në sipërfaqen e tokës.